Pyetja e radhës është për Arditin. Po. Ardit, kush duhet të dalë nga ky nominim dhe pse? Pyetja më e vështirë më duket prej gjitha pyetjeve deri tash. Nuk nuk e kom mendu. Jemi të gjithë në nominim. Mundet secili prej neve nesër me dalë. Përderisa jemi në nominim, diçka nuk është në vendin e vet dhe ndoshta nuk... Kthemu një përgjigje drejtpërdrejt. E drejtpërdrejt. Sa ty po Po thuje për... Nuk e kom mendu. Besom, nuk e kom mendu, edhe nuk e di, se kjo tek e fundit është diçka që është e paparashikueshme. Mirë, sa i përket neve mrenda. Sipas mendimit tënd, kush meriton të dalë? Nuk s'muj me tash me... Po thuja burrë që herë ai. Bakllava, Jo, ama tash ti mos e tepro. Jo, nuk po e teproj fare, po thuje një përgjigje, valla, pyetja është konkrete. Jo, konkrete është, po përgjigja ime është nuk e kom mendu. Unë mendoj që Arditi mendon se Labinoti do dale, s'e di pse e shoh kështu. Jo. Me mendu Arditi e kishte thonë. Besom që e kisha thonë. Besom që e mendon që ti do dalësh. Tash ju po doni me ndërhy në Po qështu dhe të po qështu po akuzohesh çdo herë se s'e ke mendimin tënd. Po thuje mendimin tënd. Nuk e kom mendu, hiç. Mendo tani. Pse? S'muj Ku do me nisë me mendu ti? Ku do me nisë? S'i shkoj as për reti s'i kom shku. Qaq. Okej.